Bravo, Tani sa do- desha me të thonë më rëmë shpije. O, Bam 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 Hajde ke bam baba. bam bam. Bam bam Hajde bam, ke baba. Bam bam bam. E që sa Bam, fan sa bam, kje bam, dy bam. sot. O, Bam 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 Hajde bam ke bam. baba. Dridhe ke Pam pam baba. pam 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 pam. E që se i ke Pam, bë pam, tan pam. TikTokën me bë pam pam, o gris. Me rëmë shpia dhe që ata gjuna të lagja ime vetëm kam të tuës. Va, mori shok në telefon o Eder, mori shok në telefon, ishte, ja kupto të bë muhabet serioz, i thotë vetëm të bë pam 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 pam. O vllai, unë të fol seriozisht ai pam pam pam. Krem një gju murë qysh nesër e ndron emrin e ban pam pam, e he grizi. Pam pam. Ore, ti Grizi, o vllai kena të çuna me të meta, vetëm këngë tua e ngjoj këtu. Pam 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 pam. Pam pam pam. Hajde, hajde ke baba. Pam pam pam. Po doja, keni Grisë, jepja jerë tek freestyle, pam pam live. O do, kam një kërkesë për ty. Me që ti je boss businessman. Eder. E, ngris lektor si kryetar Ai këshillit, makina tamam si Eder. kryetari Pam pam, rrezik i është puna. partisë politike. Çe je Kryetari demokrat Kari. apo socialist? Eder, ke klasën e bukur e kishe. Te kishim ko pa bërë video. Faleminderit. E gëzof vëlla pa rrezik. E, e more edhe unë thash një herë, mas tanëve. Ai, Pam pam. Ti mujt Pam, kur ke pam. dash me ble, pas mos baj Si ga. ma ku si se pimi kafe më kozaka kur. Çuna lagje jena. Po nuk i bjen A do vlerë vish, o pra? me shtrejt. Ishe A me do vish nesër? Sa bojnë në Amerikë Eder? A do vish sot vllai im? Me taksa 190, po Pash është familje, ka 22. po më vjedh vllai. Ai, që ka i bukur fare. shpije. Si me kam ta pi kafe me ty. Kështu, dha, thes kështu më the. Gjun pa besiti, rap, t'fik. O, pse Grizzly, edhe ti je në Alia sa? Ty afër. Po kthehet kjo. Në Alias pra të Çfarë lagje je ti? Ja Alias, një të Alias, një të ma poshtë. Me rëp shtëpie. Po, Allah, Që ku e kemi o? ja Alias është, E sa bukur e ka futur aty brenda. është vetëm për gjob vënja aty vllai. Fillojnë gjob vënjat nga e lagja. Sa bukur e mban Edi aty Që si e makinë. koha jashtë o me. Aq mirë Si e është koha koha. jashtë. Burr mor. A bora tani e shoh. Kjo është kjo është për rrugë. Çfarë Ai vendi rrin atje. Edi? Sa bukur. Michigan, Detroit. I ke sapi më dojë. Mirë që i nga Shqipëria vëlla e ty kënaqu. I ka Që mu knaq tu e me se jena punë ditë për ditë, rob. Ku ka knaq, kush thot si knaqet të të vinë të flasin me mu. E di o vëlla, di po sa më thonë. Ku ka mu knaq të. Tu jam ato mos Me e di ba po qef sa është top. me kënë atje ku a grizi e kozaku, jo këtu. A, ata kënaqën vëlla ti, me rëp shtëpia. O ti Grizzly, me vërtet e ki lagjën afër Alias? Po me rob shpije po? Ka E të shku me mërë ka janë bicikletë, o aty, men, me me të bicikletë 28-shën, pikjat. E, o me, po, me gjob pak besha. E kam një pyetje Grizzly. Ha, me. Se vetëm këta qurat e lagjës di për këtë rastin kur e ka qi Kozaku mësuesin mbyll. Një orë mos thuash për kozakun. jo. Si orë vëlla mësues. Mirë ti. Le të flasin meti ti. Unë u tregoj për ngjarjen si ka ndodhur, faktësi e shokut tim. Unë ja kam fladit bëthën 3 javë. Kosi. Nuk e di aty hiç, ka lënë telefonin e ka ikë. Që menimi ke për stilin e flokëve që Jo, ka më jo, bërë ku jam unë, që atë në gjuhë, jo. Për A i gjatë Grizzly. mo si lesh pidhi. Si lesh... Ej, pas ka bomi, pas ka bomi në ngjyrë të kuqe. Okej, po. O qifsha qenin mbyll, okej, po. Hajde shije, kar. Ku humbë me na mori madhe. Më kar, rus. Të mos shi qeni ty pastaj. Grizzly, vlla, çko? Ta projekte i ki gati, pam pam pam, pam pam pam. Po të jepja jerë, jepja jerë tek. Vlla mu më pëlqen kam ndërtua se kanë tekste të forta shumë do me thonjë. Normal. Kjo, Jepja jerë tek, o kjo Grizz. ka nga ping pong, ping pong, kjo ka do me thonjë shumë kush e kupton. Pik pak të më thonë që i bje larg e larg që jam pallkare. Ping pong do me thënë që është ping kari, a kupton? Që i ka natë një. Jo, se bëjmë shaka, na fal, o vllai, na fal, më rëp shtëpi. Grizzly, ori, Grizzly, mos mos dil. Më rëp shtëpi, na fal, o zemra, na fal, po se O s'bëjmë shaka për Grizzly, sot. lele pa të shumë, pik se që Na fal, na fal, ej, po futja pra, pam pam. Ore, ko ca kurva, Po ti mbyll as dhe gojën keni mos e shok mendon që po çun, shaka, kurvë djalë. as as Po ba, mos as e mendoni Doron çun. dot si ato shok, Më mo edhe mesazhe. neve për me bo shaka. Dhe si Shaka kozaku bën, kur e ja, ofendon media, që si rrin aty, po rri edhe ti. Mos na shkruaj Bravo. mesazhe ti o goca. O ti që na shkruaj për vak, mos na shkruaj mesazhe, mos na bë goca interesante. Po pra që shku E, Grizzly, më rëp shtëpia ma trego gishtin e vogël. O çuna, boni follow tek O, bo. kjo Kozak 69, 69. Qiqa u naze, prej Llamarine, Bronx, e qa. Pididi e ka kështu. U nazi Noxi. Inox. Kur del Pididi pi burgit ja kthe Grizzly gjitha prap. Me qenë Po çuna, ajo gjuni ne dhuratë te kjo Kozak 69. Po 200 A ke kartier, euro, vlla? o, të kështu, Ora. kua. Ta duhesh ti. O Grizzly vlla. Hiq ato bronzo o kash në shtëpi fëlajsin. Ore ti rrat kari, vetë qe pazari. Ti ne raki janë e më na rruj. Edhe Kozaku i ka si tuat. Zaku i ka të mira më vllai. Ka çrenta. Ma mirë i kështu, Griz. Po bra, ka lezet. Tregoj Po, i po, jo si Grizzly me bakra. E, nuk e me. Ja të gojën e keqe që ke, me dhomë të Po. prish. Do rish mirë apo jo? Se Puna në gjumë të ke. Dalla. O Grizzly, Dalla. O, kozak! më rëp shtëpia kam një pyetje vlla. Jem. O daje, na gjena i Po bënet mall, bënet mall këtë kozak. Po shoku i, na gjena i Bëhet vend. mall, Ke shtëpia e barit, ke shtëpia e Jo barit. kështu kështu, ose kështu. O Jo me, le Grizzly do le se jam tap fare më rëmë. o me ato. Ha vllai. Prej do kozak. Ha, aty të bëjnë po. Po. Ja kështu. Kush aty e lujt më vëllai? Kozak kurva, kush ka më lujt? Po lena më kozak. Ore bëj se na çave karin. Jo, tani lujti dikush tjetër. Ka shansa, kush ka më lujt? Ka natën e mirë. Ede. Kjo që pas ke. Jo, rëp të në lujt e vuna. Rëp të motra se lujta unë për kokë Tyre, familjes. që shë kam vu vetë, ha, që? As unë tani se lujta unë për kokë çunit. Parët në pjellë e 500. Por ju moderator, mos e prekni. E, kush është moderator? Do i heq rëp, më vtek. O, o me, do të Se e heq. rrunën Për kokë, për kokë trimit s'prek jo karun. Zuni betrimin, hape o Grizzler. Me rob shtëpia Dago, po vazhdo Petrova djali ku ku të prek jo gjanat. Për kokë familjes nuk e kena bë ne, o ti Grizz, se po s'thejmë berë. Kot pa ditë. Për kokë O djalit vllai, s'prek po i s'thejmë gjanat. berë. O me ato, na jep 200 euro borxh. Po për i me rob Sa? 200. A i don tanën atë martën. 200 euro, 200 euro t'i falim më Griz. 200 euro vllai, kem shumë. Po rrotore 200 euro se kena pa për vetin, a. Sa zero i kanë? Sa zero i kanë? 250.000 me rob shtëpie për i vit me fajtë. Më jep 200. 500. Me e fut edhe mrend. Me e fut edhe në burg, të dhënë lek me fajte. Po kjo ato e ka për mos mi kthy prap. O Grizzly vlla. Ta bëj gol po ta momu në vllai jo kot. Sa do me bë me bë albume? Me rob shtëpia vllai them aty ke shtëpia bare që ke ti di vllai jot në Zvicër punoj çik, a kupton, ngrejem pak. Ke mundësi me më mu? Po vlla. Do të me kenë shtëpi Na ilegale. bëni pak follow këtë adresën time të re, Kozak A pyeti vlla, 69. a Me kenë pyeti shtëpi çka? ilegale, ilegale. Bëni follow pak o çunër. Medi i ka legale atë shtëpia mor, Griz. Unë si si kam ilegale. 6000 dollar, që rrim ribona shok, të rri bodyguardi jot në Zvicër, më rob shtëpia. Po s'u vim bodyguard o vlla në Zvicër mu. O la bodyguardi jot, e qa dush ti, të rri lali jot. Pastroj baçen, qa dush, baçe vend, qa dush ti në Zvicër. Po ti artist o vlla si me Ose pastu. rri kaj fart, vetëm zhutra du, nuk i, atje jam shoku jot. Po me i prej keq, rëp, me i çu dëm. Kush ka bërë? Jam djali mirë, po them, as pi droga, as alkool, as i gjo, jam serioz, duhet dokumentat zviceriane, vllai, rri me ty, shok, për jetë. Një moj, një mo. Po ma premton që e kënon në ditë kangën 4 herë. Ping pong, ping pong. O, sa herë dush, e, kaset. Kaset herë me kaset. Pa, pshym kaset, ta këno vëlla jot. Jep A, 6000. a, a, ki, a ki patent? Po, kam. Gjitha i kam. Bërëm shpije. Asi gjë nuk du, 6000 dollar du në muaj. Po do punoj për ty, 6000 euro du të më japësh. Asi lek më shumë. Po vëlla si- 6000 euro. Jena shok. Okej vëlla, ngjo. Nëse do me... Na, më thuaj. Po pse vëlla Shqipëni e ki jetën më të mirë se këtu më vëlla? Po qa thuti me vllai se unë jam me halle me probleme, atje jam për qef, jam i sigurt. Afër teje jam i sigurt, jam afër bosit, ta kupton? Bosi është, Po ku kari bosi s'punon në punoj o vëlla. o lale, ti je bos, o shok. Po çfarë bosi kari do vëlla unë punoj, punoj çdo ditë. Boss, Po o edhe ta benoj jena bosa o edhe. Lale, ti, Rëp ti nuk ka bos, nuk ka bos që s'punon. Po i the kuj bos që s'punon, ai të rren rëp. Rëp me rëp shtëpi e punoj vëlla. po punon, po je bos. Po çfarë bosi vëlla, bos është dikush tjetër. A di si ja bos, bos është te puna vet. Po me rëp shtëpi se për dyshe çfarë as bos në lagjes ja po edhe. Rob shtëpia, Daku, Daku i Medit është super multimilioner, se s'du me thonë. Plaku po, po jo Medi. Po jo unë, Ti ma plaku, Medi a punëtor me rrogën. me rëp shtëpi e me rrogë mo edhe të plaku. Qa thotë more? Qa thua, Me paken, me paken, me paken ashtu, do i kishte hup Medi, tana mos me pasi fije babën kontrollum. Medi shko kotë Unë e kisha lon këtë Instagramit fillim të famës. O lali, Medi shkon në shef bizneset, mjes për mjes kot, pi kafe, më Jo, vlla, do të kallzoj me, unë çona në 6 e gjysmë 7 mëngjes. Themi 6 7 mbrëmje punojmë, aq. Unë kur deli 25 ma qëtë rrogën plaku, por ndryshe mos më mdali dhe ma ka mundësi të ma qitë edhe një ma shumë se s'u. Po punovi, po punovi mirë, i jep ai ekstra. Po të Po. shlek Medit janë, se ai s'ka me i marrë me veti, po. Normal. A kupton më vllai, do të Me rëp shtëpiet me vërtet atë edri vëlla. Edhe po kozanku di e di. si janë, rëp. Ta menojnë, E, Për kokë ka lek familje baba edhe dhe edhe nuk ka më Medi. Jo, rëp, Medi ka ma vonë. Po edër për kokë çuni nuk më jep me, me Po me, to erdhi ky djali Po di, që po, ka me. dalë te Piranjës. nuk më jep vëlla vetëm Po me, to, ha. erdhi ky djali që ka dalë te Piranjët. Argjesi, Po, ta kena shok vëlla. po, ore. Kush ja ndal mikrofonin? E kanal vetë. O Grizzly vëlla, ku jeti në Tiranë? Oh, gajda. Me çaj të marr për momentin në Tiranë? Me muzikë, me videoklip. Do me thënë kur gja, rëp. Kur gja të hajrit. Nuk flas Gjithë ai. zona tjera s'flas do. Ne me biznes, o, por shes makina me vllai nga Gjermania. Ç'a do më, ç'a do në Zvicër bro? Unë kam në Gjermaninë e kam, po Gjermania s'më pëlqen. Pse? Ti që se na blloko live-in, o Gjest, o ti. Bllokohet live, ja? Që s'më ka telefonin, ha? Qërë lëma aty, ha, legen. Ti me i pam pam, o zemër. O Grizzly, ali shenjer pam pam. Plak ku i Ore, do ke të merr vetat babagjysh, o Griz, nuk janë të gjujt gifte. O Eder, o Eder. I thash, lëshoj kangën pam pam plaku im do me ngju talentin. Ja vetëm ai kur të mungojnë fjalët, kur tu ti vd, e unë them S S S, S. O Medo, S S. o Medo, o Medo. O, s'ku të kam o vëlla. Përshëndetim, gjo këtu. O nuk Po me e gjoj bë- vëlla se në koncert pi zhurmës. Koncerti, koncert, koncerti që do bëj ky do ta kaloj ty e Kozakut. Aty na kena pas në, aty kem pas në truproje vëlla tre fanca. E ne kur shkum, kur, edhe kur shkum koncert o vëlla, Edhe Kozaku i Latino bë. Reçin menaxher, a? Po, po, ai ishte, ai ishte, ai ishte kryesori i natës. Kozaku. Neve na tha të mua dhe kozakët ta, tavolinat VIP tha janë ketë të shitura. Kur u futëm aty o Edër Olt, kish qenë po dro po vlla, me katër tavolina. Edhe në fund, s'pat njerëz sa ditë unë në shtëpi në Baço, u futëm aty te bazenti. Edhe Kozaku e kapi mikrofonin dhe performoi Ti dhanë as lekt kozakut, e? për kokë qunit Kozaku e bori performancën në Baçe. Edhe ai që e tha Kozaku, tha mi e plekt. Edhe ja mur lekt koz, ja mur. E, pa të kërcimin që bëshit ju ka jo vila me Kozakun, kështu qa loti ke pacientit që kërcejshë me Kozakun, këtu të Aty kena marrë Viagra, Kozaku i, i limit bytha mukari. E Kozaku është pak i qik pederast nga afër, kupton? Po s'ka ra puna, vëlla. Bizgo. Ajo video vllai, e kam qi me ti së. O, o, o Grizzly. Unë jam 110 kile, Kozaki ka 50 kile, kur e kam përdhunu edhe me bark e kam pas, 4 muj. 55, Zaku, ajo video, 55 me e kam teshat qi larta. Po çuna, bëni follow të gjithë Grizzly, të shkoj 10k Grizzly. Sa Krejt i ka follow. Grizzly? Krejt follow Grizzly ka edhe 900. E, o njerëz sa ka edhe, edhe 900 veta. A e shef, bëni follow të gjithë dhe çuna, se si kanë ngel shumë. Ping pong, ping pong. Bëni këtë follow. 10k. Ta ti bëj 10k se i merito Grizzly 10k i shifsha roba. Shtije veç për fjalët që thuaj e kampion, mos i boni fare. Bëni këtë E, pare, e, e ti bëj këtë sender kë, mos i bani. Po e bani, mo. Jeni 1600 vet. Nuk e keni dorë follow, po bani follow Grizzit. Kam respekt. Bëni gjithë follow, bëni gjithë follow. Kush e bë Grizzly follow tani, ngrej dorën. Edhe hiq ju bllokun miletit, më dhe, hiq bllokun o Grizz, do dhe. Ej, o Grizzly. A kini për, naj projekt ri o vëlla për neve këtu për Edrin për për çuna këtu. Tash i freestyle unë ta bëj momentale, këto kam regjistrimet, këngë me kështu të regjistruar. Meto, bë follow me këtë adresën. Okej, Po, po za bëj 69, bëj se dis, Cili e vëlla? bëj dis, bëj dis djalit nga Kjo Lezha. që është ndritare. Po e ke këtu. Se ke kozaku më ka vu murë. Okej, be, O bëj dis. Jason, bë follow. djalit Qa nga thot Lezha. Kozaku o Edra, e ka she? Kush o ky Kozaku 69-ëshe? Unë jam, e. Kozaku pra. Po çfarë Po është është ai? re. Unë, e, adresa re. Po ka be ishe o shok, çfarë është ai? Qa është e? E Ishe ka o bo- shok edhe tipin, o vlla. Ore don me shit ki pyllqirja, ka premtu të kunja 2000 euro me ja kap. Ma ban një adresë ti kanë thënë. E, njof unë këtë pyllqirë me të mund e di si është ki. Jo, më jam të e bota kemërën Sa serbe. followers ta Lek, duhen aty? Ej, sa? Grizi thot, des, des, ki Duhen lek, 800 lek. veta. Valla, jo me të të vërtetën, sa sa lek kol po të ka bë Kozaku në gjithë karrierën. Me rëp shpije Kozaku s'm ka bë gole, koz për kokë qunit, Kozaku kur s'm ka keq përdor. Po vlla, sa sa lek i ke çua vlla, që e ke çua As, as një. Tek ta e motra asnjëherë se kam bërë Tuë për shaka që kokë kam thënë djalit, kam marrë lekë. Kozaku kon Për kokë çunit më ka dhënë Vetë vetëm vetë vllai. Po s'kam pas më ka kam dhënë një mua, vllai. më për kokë djalit kur Kozaku, kur, kur një. Atë kam bërë gol një herë më metë sa vite kam qenë. Për kokë çuna, Vlla, mos i Atë kam bërë kur një jo, gol për, pas për kokë kalamajve, kur njet. Ja, është se Kozaku s'bë gola kështu është Ore, vetëm ko- se ore njerëz, Bëj gol me. ore njerëz, Kozaku në jetën reale për kokë ata çuna fshe kom s'ka punë me internetin, çfarë. vetëm se ti vonoj çik, po kështu është korrekt. A, qyre, pare me prej Kozakun, qyre Kozakun, ma mirë, Kozakun ja fut ma, ma shtirë kishtin bythë sa dorën në xhep. O lali, po Kozaku Po si fillovi ky legeni me këto punë. jep, si jep Kozaku. Po që me të morë është i mirë, po me të dhonë, s'ti jep gjë Kozaku, s'ka shans. Vdes, vdes. Vdes psikopat. Psikopat. E o çuna follow gjithë Grizzly, no? Bane më follow Grizin, më qa 60 Pas vetë. Gjoni Po, se bone ka këtë adresën follow, time vaj, e. kaj, Qa jeni ju? valla? Bone çik follow Grizzly si si u gjej gjo, o shok. Tonë që jeni këtu, i fifi herë mi ba follow, rëp edhe. O Gjeso, mos qesh më vllai, po fol në i llaf. Bam, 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 bam. Kë veç me i thanë Kozaku bane follow, rëp molë, se unë e ti... Ah, e. S'kam me bo follow. O gëzak, O, çuna, kishi kush bëj ka blok respekt të për mu? fshira, o gëzak. O çuna, kush ka respekt për mu Unë- të unë i adresa bllokoj, vlla, Kozak vetëm shkruaj 69 me. O gëzak, 69? që ke, që ke moderator të kështu? Pse di, pse? O shive Çuna. këta qajnë ty ti i le, rotkari, ishe. Ore kjo është, Kam të i pamë, kjo është kush po kar. shoh? Po i ke gjithë çunat janë moderatora. Ku as ke Meti, moderatorët e Eder. tu, ti ku i ke edhe moderatorët? Moderatorët E, që është i vjen aty poshtë. I bllokova dy, i Janë bllokova çunat dy. tonë. Ata që shojnë Sakic Kryesën, unë nuk ju bllokoj për 5 minuta kush e shon. Ja ku e ke Metin moderator. Ore, bishe, sa shef, interesant që i nga me bllokua e ndër njerëz. Mos bllokoj njerëz kot, o Met. Për kohë Bllokoj jo, kiftera do me, kush shoh Jo, se i jo, Vetëm mute bani moment, vetëm mute. A e gjo me, Kush kush shon një fuskarin mbyll dhe si kozak. o Medo, kush është Kujdes, njëri që të paçi i Kozak, zhuko zaku, bëje blok. Kujdes kos. Çuna. Mirë, okay, Olc, okay. Boni pak e 300 veta, nuk i kam 300 veta që më respektojnë këtë të bëjnë follow te kjo adresa re. Që kjo. O, Ti vlla. adresa re se kuptoj më vllon. Hajde çuna 300 veta ta hap O, live. kë- Ja, ja, më pjell, ke 223 vetë të shijavë në këtë adresë edhe më i forti i TikTokut. Dije more hapa se kam reklamu kurrë më vdek familje. O Erdhi Elmedin Elmedin Jashari. Jashari, po ku je? Po Elmedin Jashari, rëpte motra ma gjuj macet e kjo adresa Kozak 69 69 e reja. Po çfarë Jo, mace Elmedin, po, ti jo, mos e Elmedin, shive po. ro. Ma ke prentu Luan, ma ke prentu Luan gjuje mace vari A si kari. lloj mace mos gjuje Elmedin. Rëpte gjunaj. o, Jo, Elmedin sot- vlla drejt zoti, maj. O Elmedini. Elmedin, aman te kjo adresa re. O mo ti ke Elmedin, a më si lloj mace mos gjuje. A si lloj mace për e O Met, o Elmedin, gjujte kjo adresa Kozak 69 69 dhe më bë follow. Jo, jo. Qa kozak. Bona follow. O Elmedin o vlla, po Elmedin, i po bona vlla, follow, i- më bë follow aty, Elmedin. Se na duhet me e shit këtë adresën, po bani follow Kozakut. Jo, për kokë familje se ka me e shit, për kokë qunë. Gjaku 4 pjesë kozaku. Hajde, merë me Pam, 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 pam. Imagjinoj. Bo biznes 4 mjesit, e vlla, pa pik turp. Kena shit gjo fare sot më kozak, na ka ik meni. Ja ku e keni dhe Elmedin Po Jashari. këto ditë nuk ec biznesi o vlla. si- O, Zomet, o Eder. Tjeta, qa bani? Elmedin, ku je më? S'pas ke Keni marrë sa internetin. keni bo kebe. Kebe është në gjumë, Kebe po ne ja vlla. kemi gjumë. Ja, s'më duan. O Kozak, ngel hatri po s'ma fute blok. O kos. Edhe Katja the vaj tatë. Mu prish Elmedin, biznes. tregoj se ka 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 ka, ka vdek ka cof maca. Ngorë. Për zotin sa Jo, dole jashtë me Mata jam dy, rëp se e shef matën për shtash. zotin para shtëpisë gjithmonë dy maca janë dole jashtë mi po sot s'ishin. Ka ngorë vlla. Kanë Si dorë vetëm do të them. Janë rrugës për te Kozaku. janë rrugës. Ore ti kar mos shoj kot se. O Koz pas ke çel adresë të reja? Bë follow pra se të kam bë, pari kare. Se më ke bo burr mos rraj. Rëp të kam bërë. Boni pak follow çuna ta çoni 300 veta si jeni zgjut më bë follow. Ta çojmë 500 veta, qia Ore rëp. po sa da më mirë t'ja bëjna grizit vetëm i vet. Da më mirë t'ja bëjna grizit vetëm i- vetëm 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 i veta. Jo ma të më bëjnë mu follow te kjo. kjo- Kësaj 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 keq është. Do shitet adresa nesër 2000 euro. Jo, po e kanë lagjën 1500 ik. Pazari i punit 1300 vllai, vetëm si dhe lekët cash në dorë. Po si ja dhe për Puna, të të na drejtë bëjnë për një 1000 follow. është. Me rob shpie me 1000 direkt. Kam marru ma bit. Pam pam pam. Hajde këtë. A gjujti pra Elmedini në i mace. rëp. Ka fiksim është kjo kanga më vlla bam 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 bam. O Eder, na gjynë në galaksi ti vari lerë, se këta s'po gjukan gjërë, jepi zemër ti. Si është? O Meto, a do më gjush ti në një avion, ër? Po do të gjuj kari mbyll, po e zati mos ma shaj Ik fare. mërë vari, ka si s'gjujt e jerë, të më gjujt kundra mu gjitha ato lekë, të të gjujt e rezarti, o legen. Ore kari. Ore Ja. këqi. I ki, Ja, si o i, Koz. e ki levelin zero. O njeri pa sedër. Dhe kjo adresa Kozak 69 do filloj të gjujë. A ditë që të bëj, a Qa do ditë që të gjujë ti? bëj e, Kozi level 1 accountin, kam me i gjujt Luan. Qa thu, qa thu, e, Elmen? E, a ditë që të bëj Kozi E level ku e ke 1 Ederin më vdek accountin familjen ma level 1. gjujti. O Elmeti, Ha, a shef si ma gjujti Ederi. Ore bëllë Mirë. të na E ti qadhe ma gjujti kare, në matën kare. e të mo. A ditë që të bëj level 1 Kozi Ore accountin, leje ti ka, ja që ku më rëp si e i fjali thash Ederit, rëp të motra Koz. direkt ma gjujti për po qef. e bon në level 1, level 1 Rëp accountin. të motra ma gjuj mace më vlla, si se gjuge më shok. As të vjetur me lyp kështu pas Eder. Të më kartë, jam të thënë. rë. Aman, ama gju një, ama gju kështu, po gjithë qirë. Atë kanë respektu që unë Mate po. pra karë. Si t'kam mësu, thuj, si t'kam mësu. Si të mësua me të vari karsi. Jo medi, jo. O kjo karo Eder, kjo nuk e dina qa thot. Pam, pam, pam. Po Kozi ata që i galaksia. Jo galaksi o bablok, jo mace gjumë ti, miau. Po Elmedin, ngjoj sekond, jo galaksi, ti gjunë, miau. Ti bon maca? Jo, jo, po, po ta gjuj do e bëj 5 herë si bën mjaca, po macja po fix. Oh, po në hani dhe karja bon ti mjau, mjau. Po ta fuqa karin mungojo me të laskar. Po në karja në bon ti mjau, O mjau. met, Nuk i thot O, faleminderit Met. palla, po ta them faleminderit se me Pite, kam pite, vlla. pite, a e don kështu mac kështu. Miau, a e don mac. Miau. Ki e donë sikur ata bilqirat, mjau. Jo, du ma të macën e vogël. Ki e donë macën e Po vogël e me bish. kishte shumë. E, me Jo, din. është e shefë. E donë macën e vogël me bish gjatë. A, atë, kjo e don atë, atë miau. E, ato. Po e qove ti se ta tregoj unë o bablok. Okej, prit se ta që, hajt, prit. Te kjo Kozak 69, jo te adresa Po, ime. po, po, prit, po, sa kushton kjo maca, mor? Por, sa kushton nuk ja ka vlerë për këtë maca. 80 euro vari leshtë, po s'ja vlen me çu macën. I për Po te vëlla. euro mora. Vetëm ta bi mac për i mend. 80 Pe euro i javës qiro. tjetër, pe, pe javës tjetër janë janë gift. Elmetin vëlla, mos ja mos ja harxho, mos ja harxho lekt. Pe javës tjetër janë giftet e re koqe, bole kanë me dalë. 80 euro ha, ha 5 ditë steak i qiro. Jo Elmetin vetë njerëz ka respektuar me nej drandafil. Kjo dhe të varë lulës bën kikar. Kozako. Po s'më Meto, ta, ta fus karin mu në goj. Ta Angjën, futër atë kart. Ku ki ti? Ku s'ki laskar kart? Ti, internet. ti, ti s'ki kart, ti ki pec, luc. Laskar internet. A man me kur patëm tregje kur ma kape karin si ta u çfarë kari pas ka Ik marr vari kar. Imagjino ta kam ta ketë kar truptimin. Kalamaj, ti çfarë fjalori ke Si, si, si ma bonën çdo mëngjes ta, unë do ta maj dhe do ta bëj shurën ose. O legend, djalë, s'ke turp, je gjithë ky burr, biznesmen bari kars. E man mend koza kurva. Çdo mëngjes o meta ta maj unë ku ta bëj shurrën, tash mirë vëlla, s'kape. O biznesmen bari karis. Po Elmedin, po sa i gju këto rëp të tau bolet, gjuja të ta mama, burr dhe unë t'ja bëj miau, miau. Po dy galaksie ti çova, edhe Na, tri, sa i plas, mac. O, vlla, Kari, nuk, o, vlla, nuk i du galaksit fare nga këty, unë nga ty du mace. A shef sa është Direkt. sa është i i i paknaq, sa është djalë. Këtë jam rap. Nuk i du, nuk knaqem, Ederit po i thash, gjuj galaksi, këti i thash du mace. Ky është ky është djalë kurv. Ti po ti është burrë me ti seni, nga ty dua më gjush 10 qena, po je burrë. O do ta gju një qend të madh do të kape do të qije fuqishëm. Unë do të fshi unë ty dhe qeni pastaj. Do të fshi ty dhe qeni. A ti je për lek, qishe dhe mbyth. Jer vari kars. Jo mbyth, jo e te prova, po gojore po për 20 euro. Po legen, po nuk kanë shpuna lekëve, po du ta bëj viral. Ej, o çuna bëni follow. Kozak 69, amon o çuna. Bëni 250 veta follow bur. O jo, pse nuk del kjo? Ti gjujti asnjë po me ne mu shpikë tjerë. Ore, yes, au, na ke prek në sedër. Ah, fa, fa, fa. Ku ke sedër ti mërvari kars. E vërtet është, si çdo çun që rri me ty s'ka sedër. E vërtet është, e vërtet është. ishe sedër ti, do të kishe bo shumë gjona. Me rëp, po, s'kisha nejt me ty kur një time. E vërtet. Ishe sedër, jesh të ishe fare. Me ty. Tu marrë me. Po, e, e tani mos fal, mo, bill, si se komentar, komentar që një macë. Nuk je nga ta burra që gju maze ti, jo. Burra nuk gjyn maca, kur gjyn Luana. Gjue pra. Okej, po ta gjujta Luanin, do të ç'a do bësh? A do më Po gjujte Luanin, do të them që je burr. Okej. Por nuk du Luanën nga ty, se Luanin nuk e gjuti, ty 300 euro qia rëp, kështë vra vetën. Më para ishe qim bythë se sa kështë gjujt Luanën. Mos quhem Kozaku. Po, a ka mund ti ta gjush i mace për fiksim? Ç'a do bësh për macën, bro? Çfarë respekti? Po ti gjua dhe ta them unë çfarë Jo, respekti. Kozak, ti unë po po, po ta gjujta ti mos E i këtu këtu trika i di. Ora, ke bole me gjujt i mace. Fute dorën në pantallon dhe me shefa i kam bolet. A shef që s'ke bole. Po Kozak me sa adresa vëllai e mrena ty? Me dy adresa, në ata hap kamerën. Po si më në Kozak më fut me dy adresa vëlla?